Apeli me jurisdiksion të përgjithshëm ka lënë në fuqi masën e sigurisë arrest në burg për autorin e krimit të dy fishë në Roskovec, ku humbën jetën dy vëllezër. Altin Kuka, dy djemët e tij Ervis dhe Mariso Kuka dhe Tomor Zyka, janë lënë në qeli pas ankimimit të masës së gjykatës së shkallës së parë në Fier në apel. Gjarja rënë ndodhi në muajin shtator në Roskovec, ku humbën jetën dy vëllezrit Gramoz dhe Ladmir Kurtaj nga Altin Kuka. Sipas hetimeve të policisë, konflikti që u përshkallëzua deri në përdorimin e armës, nisi me viktimave dhe fëmijëve të autorit. Të të fundit së bashku me personin që i ndihmoi u arrestuan disa orë pas ngjarjes. Në prangat e policisë rënë dhe dy djemtë e autorit të dyshuar, Ervis dhe e Mauricio Kuka si dhe Tomor Zyka, ku i fundit akuzohet për veprën penale për krejë autorit të krimit. Pas vetëdorëzimit në polici, autori Altin Kuka deklaroi para hetuesve se ishte penduar për vrasjen, duke thënë se ajo që ndodhi ka qenë shkak i një veprimi gjakndësie. Gjatë operacionit për kapjen e djemtëve të autorit është gjetur në një banesë të familjen Kuka në Kurian edhe një armë tip pistolet, të cilën dyshohet se e ka pasur me vete djali Altin Kukës gjatë përballjes me dy vëllezrit Kurtaj. Sipas dëshmimeve në vendngjarje, sherri ka degraduar në sharje dhe përleshje fizike midis dy vëllezërve dhe autorit. Ky fundit, i cili kishte edhe automjetin pranë, ka marrë një armëzjarje automatike dhe ka qelluar drejt dy vëllezërve. Njëri prej cilëve ka ndëruar jetë në vend, ndërsa tjetri në spitalin rajonal të Fierit. Të rinë të moshuaj burra dhe gra, por edhe fëmijë, shqiptarë dhe turistë shumë që vizituan vendin gjatë 8 muajve të parë të vitit, duke se janë gjithnjë më shumë të prirur që kontakti me kafe do bëhet pjesë e pandashme rutinës së tyre ditore. Sipas të dhënave të Ministrisë së Financave gjatë periudhës janar-gusht, importi i kafes arriti në 5.610 tonë ose 5.610.000 kg. Sipas disa analizave që janë bërë në fushën e banikerit, në përbarë dhe restorante tregojnë se mesatërisht 1 kg kafe arrin të prodhojë rreth 110 ekspres, të cilat mund të jenë edhe në forma të tjera si cappuccino, macchiato apo variacione të tjera të lidhura me këtë produktin fillestar. Duke llogaritur këto të dhëna, mesatërisht çdo shqiptar, pavarësisht moshës, ka konsumuar rreth 257 kafe gjatë tyre 8 muajve, ose pije që përmbajnë kafe, e cila kryesisht importohet nga Brazili. Nëse marrim parasysh të informacionin në periudhën 24 orësh, rezulton se shqiptarët e kanë të pamundur të kalojnë ditën pa konsumuar të paktën një kafe. Kjo tendencë tregon jo vetëm dashurinë e thellë për këtë produkt, por edhe rolin e rëndësishëm që kafeja luan në kulturën dhe jetën e përditshme të shqiptarëve. Të kryejmë qendra të ngjashme migrantësh si ato të marrëveshjes italo-shqiptare, thot presidenti i Komisionit Evropian Ursula von der Leyen në një letër dërguar liderit BE-s përpara Këshillit Evropian më 17-18 tetor. Duhet të vazhdojmë të eksplorojmë rrugët e mundshme për të ndjekur në lidhje me idenë zhvillimit të qendrave të riadhësimit jashtë BE-s, veçanërisht në funksion të një propozimi të ri legjislativ për riadhësimin. Me nisjen e operacioneve të parashikuara nga protokolli Italo-Shqipëri, do të mundë të nxjerrim dhe mësime praktike, shkruan shefja e komisionit ndër tjera. Von der Leyen kërkon kërëve të shteteve dhe të 27 qeverive të Unionit që do punojnë në mënyra inovative për luftuar migracionin e palishëm dhe më tej vijon teksa vëtheksin dhe bashkëpunimi. Von der Leyen liston dhe një grup vendesh. Rritja e mundësisë për migrim të lishëm sipas von der Leyen do të ndihmonte partnerët të punojnë për luftuar ato të palishme dhe do të kontribuonte në përmbushjen e nevojave të tregut të punës të bashkimit. Shqipëria është në një moment historik në rrugtimin e sedit Bashkimit Evropian. Në konferencën e dytë ndërqeveritare me Bashkimin Evropian mbajtur këtë të martë në Luksemburg, Shqipëria çeli negociatat për grup kapitullin e parë. Kryeministri Rama e quajti ditë historike për shqiptarë, për të cilën falënderimet ja dedikon dhe presidencës hungareze dhe komisioneri Varhej. Qëndemi këtu sot sepse Shqipëria ka përmbushur në mënyrë absolutisht gjitha parakushtet për të nisur këtë fazë të antarësimit dhe mbetet e palëkundur kundër në vendosmërinë e saj për të përmbushur të gjitha detyrimet e ardhshme. Do ta bëjmë këtë së bashku me partnerët tan përmes negociatave. Ndërsa gjatë fjalës së tij, kryeministri premtoi se Shqipëria do të punojë të jetë një vend antar i denj i Bashkimit Evropian. Për Shqipërinë nuk ka tjetër të ardhme, nuk ka vend tjetër e nuk ka rrugë tjetër pos së ardhmes son në BE, vendit ton brenda BE-s dhe rrugës së BE-s. Një 15 vjeçar u vra me thik mbrëmjen e të hënës në Shkodër. I miturri Emiliano Gjoni u godit disa herë në pjesë ndryshme të trupit pas një konflikti që pati me autorin. Gjarja ndodhi në lagjen Skënderbeg rreth orës 19:30, ndërsa mësohet se ishte një kalimtar ai që gjeti gjakosur në rrugë. Adoleshentin dhe dërgoi drejt spitalit, por si pasojë e plagëve ai nuk mund të mbijetojë dhe ndroi jetë. Drejt vendit të ngjarjes shkoi menjëherë një grup hetimor që bëri të mundur mbledhjen e provave, si dhe sekuestroi kamerat e sigurisë të bizneseve rreth zonës. Paraprakisht dyshohet se viktima u sulmua teksa ishte duke ecur. Autori mendohet të ketë qenë i shoqëruar me një tjetër person dhe u larguan me shpejtësi nga vendngjarja, por ende nuk dihet shkaku i krimit, ndërsa uniformat blu po vijojnë punën për zbardhjen e ngjarjes, si dhe identifikimin dhe kapjen e autorit.